popullit të Kosovës, veçanti populli shqiptar, ka ditë me vepru, me veprime konkrete, edhe me tregu popullit amerikan, që ne jemi ai popull që e kemi meritu dhe u intervenu për ne atër kur kemi pas nevoj për miq. Ne jemi të vetëdijshëm që atëherë kur intervenoj Amerika me aleat, ne kishëm qenjen tonë para, ose ishëm para zbërjes. Faleminderit Amerikë. Ta din populli amerikan, ta din institucionet amerikane, ta din qytetari më i thjeshtë amerikan, që populli i Kosovës, veçanti populli shqiptar, është falendërues edhe do të na kenë aleat jo vetëm sot, mirë për jetë e mot. No tribute can clearly describe the heroes more than the actual act of their bravery displayed when they rushed to assist our fellow citizens. Today we say thank you from the depths of our hearts for all the first responders. To their loved ones, our thoughts and prayers remain with you. Your father, your mother, your son, your brother, your daughter, friend, colleague, were true heroes. Kjo përkujtimore që ne po bëjmë sot, është një rast për të treguar edhe më shumë që miqtë tanë janë Amerika dhe do të ngelen Amerika. Faleminderit Amerikë për gjithçka që bën për kombin shqiptar.